Tre persona janë vënë prangat e policisë së Durrësit me akuzën e gjopvënies, sipas njoftimit për shtyp mësohet se efektiv të policisë së qytetit Bregdetar në bashkëpunim me forcat e posaçme operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. Kanë arrestuar Lulzim Zallën, 45 vjeç, banues në Fushkruj, i cili cilësohet nga policia e shtetit me rrezikshmëri të lartë në fushën e krimeve ndaj personit, si dhe dy shokët e tij bashkëpunëtorë në këtë krim, Egi Shullazi dhe Klodiane Strevi, sepse në bashkëpunim me njëri tjetrin me anë të kanoses dhe dhunës, kanë shtrënguar për dhënien e një pasurie prej 50.000 eurosh, shtetasin me iniciale në L banues në Durrës. Si gjatë operacionit në momentin e ndërhyrjes, policia sekuestroi shumën 5.000 euro, të cilën e kishin vënë si këst të radhës për t'u paguar nga biznesmeni dursak. Gjithashtu në cilësinë e provës materiale, u sekuestruan dhe 3 aparat celular dhe një automjet. Mbi tre të akuzuarit do të rëndoj akuza e shtrëngimit me anë të kanoses ose dhunës për dhënien e pasurisë në bashkëpunim.